Une se rruj nëse je ma i vjetër edhe s'ki respekt kundër meje, as unë s'kom me pas kundër teje. Unë se rruj, kur thot dikush, "E o, unë se ha pasulin." Next. Unë nuk e rruj me ta gjatë shpinë që se ki shumë. Mirë mroma. Përshëndetje, a një mirë, a mojtet, Gjakova, Shabonja, a e mirë, Nana, baba, qika e miqës, nanës babës, Mirë, Ja, mirë, e ke, shqe. ke, mirë. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin tonë të radhës. Një kafe me Biqa! E, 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 e. Hajde sor. Haj, unë jam Kashi, Përshëndetje, unë jam Ari. Edhe kjo është mësafiri jon special, në spec. Special. Përshëndetje, unë jam Albini. Binka! Binka! Sot kam më një, jo një tip, po një emision pak ma ndryshe, ma fun. Kena me fol për senet, i kena shkru. Unë i kum shumë letë se unë jam vintage. Sot kena me fol për një temë që na shqip e kena përkthy për senet që na nuk e rrujmë. Hiç se rrujmë. Se rruj heq. Mujna mësafiri jonë special, spec, mundet me fillu. Ja, Ja, më thonë fjalën. Fjalën. Fillojmë. Okej. Okej, mas pas kemi thonë sen, po vazhdojna. Ja, 2, 3, 4. So, une, për ndryshe nuk e rruj, a jam shpit tema tonën, që se është të më pi një gotoj, unë e qona edhe më konë shpit tone, edhe hi në kuzhinë, edhe halakati këtë kuzhinën, e lypi një gotë, edhe marrë gotën, edhe pjujin. Ja, edhe unë e njëjnë. Mendaj. Sidomos për ajo, okay. Ajo, okay. Për bukë dhe për ujë hiç s'm vjen marrë dyqysh. E kum pas këtu si fëmijë, që s'm ka marrë Ja, për. po e dina. Kena historia gjata këtë. Ama ja, pajtona. Dyqysh se pse me të ardhë marrë për ujë. Jo marrë s'm kish ardhë. Kisha vet, kisha thonë, "Hey, përshëndetje." Jo, një shaqo e kisha mush një gotë ujë dyqysh. Bën me ditë ku e keni Qesh. Lava bëj. Ku e keni shole me Pse se po pjetë? Amo ja. Ja. Yeah. Clock it. A good one, a good one. Ja. Okej, ka. Kish mujtë me konë ma mirë, po mirë është. Pani se video e pare, Tina. Na. Unë se rruj, a më thirë në darsë na jo. Se rruj, së më interesan. Therëm, mos më therë, Si atë heq hatër, ja. heq. Heq, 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 heq. Heq. Mos më thirrën, e? Wow! Unë nuk jam të fol për njerëzit e ngushtë, normal shumë ngushtë, po diqysh që që kanë shqiptarët atje, gjëzitja me se, na ka thirrë neve tema- pa fëmijë ose Po, e ka di. thirrë diqysh. Edhe, Ja. edhe mos më therr. S'm jet hatre, hiç s'm jet hatre. Hiç. Na jena për ndryshe ashtu shumë sevdali, edhe në që se s'na thirë, na bojmë darsën vetën shpit tonë. Me muzikë gjakovare. Okej, më pak heket tash, inati për mas Për Tina, pak gati pak ka të inat, marrë. pas ka inat në të, pak, po asif dali. Hiç baj. Inati, inatin e ka me ty, në jo i të një tjetër ishe ti. Po kry. U krym. Vazhdojmë. Do më thonë, unë e kom shkru, e kam mirë, e dyshe. Unë se rruj, mi kthy mesazhet me një herë, në WhatsApp, kur të më shkruajnë. Mi kthy me një rend. Po Që dhe, më ja kthy mas dy dita. po dhe, unë mi ja kthy A? mesazhet me një herë. Unë gjithë i kthej, ama ja kum nis ka njerëz dyqysh ha i lom, ama Ka njerë snina, qysh, dikush është ka njerë shumë, ej, edhe, unë në qatë moment nështë jem pak ma lame, tash të ja kthej kur të jam edhe në qatë energji. Mas dy dite, për shembull, tani jam edhe në kështu hype, a, tani ta kthej, ej, jo. A vjen? Po dhe mi këqyrë, për shembull, para se më pas telefonat dhe me shkru mesazhe, njerëz kanë kontaktu me njëri tjetrin shumë rrallë. Edhe tash, do më thonë, bast me telefona u bo që do më thonë na dum non-stop me najt në Ujë, disa kontakt. të ardhë sorra me mesazh. Exactly, edhe qysh if I don't feel like writing back, I'm not gonna write back. Yeah. Edhe thjesht- Se di asha mirë e e, keq, është- ama you know what I mean. I mean, mas dy dite me write back shumë bad. Po dhe, është pak. I mean, e kum know. bo këtë san, Është pak, pak është pak. Po. Pak ka dy mas dy ditja. We listen but we don't judge. Judge, yeah. Une, për shembull, këtë jam banesë teme, jam në banesë teme. Edhe ka momente kur mas tushit nuk kam tesha vesh. Edhe jam perde të qelë nashta. Mas tushit. Me tushit. A, mas tush. Kështu që nuk e rruj në qoftë se më shet një kujshi, cullak apo jo, unë jam shpi teme, Pse po kqyr edhe pse po në këqyr mrena, edhe në Ja. qoftë se të pengon, mos këqyr, që ki qef me këqyr, këqyr, po dush me pagu ndryshe. You get the 10 second snippet. Yeah. Kas? Një, dy qysh menaj, ka njerë aty, unë më ban në i vetë dy qysh. Abe. Hilana dhe dal anën tjetër të dhomës, ose në fund ban... E urrej vetën. Para drejtarët, është Jo, dal, dal pi cigaret, si për Nan, po më lidh goja. Ja, nuk dy qysh s'më intereson. Ja. Apo më shenaj kush ajo. Une se rruj nëse je ma i vjetër, edhe s'ki respekt kundër meje, as unë s'kom me pas kundër teje. Ja. Të qysh... Shuj se ma i vjetër, jo. Jo, Çka për Mitrovic? heq. Ja. Mshëleti gojën edhe unë mshëli gojën. Uuu. A po din? A e lëshon karrikën në autobus? Ha? E A po, ajo, po, ajo është këtë tjetër temë. Okej, okej. A më kur jeni për shembull në rrethin familjar dikush është shumë të mos pas respekt kundër meje, asu s'kom me pas kundër teje. A i ki 60 vjet, a 65, a 70, s'më intereson. Respekti shkon s'ka mosh edhe Ja. s'ka gjini as kur gjë, domethënë. Ose çona dal pi dhomës. Absolutely, në mosha, unë e kam respekt për dikon më të vjetër, mirë po në qoftë se ai person mu më përgjigjet pa respekt ose fol ose reagon pa respekt, atëherë kam ja kthy domethënë të njëjtën se qysh ma jep ai mu, edhe s'më intereson për mosh. Ja. Ah, ti Unë tash. se rruj, kur jam jashtë edhe kam baterinë e telefonit 10%. Ja, ja, same. Përveç nëse kam ndaj sen, në vyn telefone, pa tjetër. Ama, qysh ja, më shukut. Ja. Ja, më shukut, qa me bo. Ja. Ja, Ja. ja, Dad. da, Mm. Battery low. Ja. U, dad. ja. Pirën. Ja. Unë nuk e rruj me pi cigare para prindit. Na i Ja, yeah. po kallzon. Do më thonë, unë që se pi cigaren, e pi cigaren, që se pi, se pi. Edhe nuk kam çka me mshef kur gjo, pi kërkuj, as pi prindit, as prej halkët. Edhe kam për shembull raste në familje ku është dikush 50 e sa vjeçë dhe halon, do më thonë nuk e pin para vllaut ose dikujt tjetër cigaren. Se rruj. Mm. This is me and this is what you get. Mm. Ja. Se më kujtu rasti kur ja pata nis ose pata qit cigare në sy para mamit dhe pa thonë ani para babit mos e pëm. Edhe bishë kum këshirë dhe kum thonë pse? Edhe ka babi me cigare në dorë, të qysh pse me pas kondraj teje ma pak respekt, kondraj babit ma shumë. Ue? No. Unë mendoj që gjysh me pi cigare përballë prindit nuk ka të bëj kurrgjë me respekt. Edhe that's just diçka e cila nuk ka lidhje me pi cigare para dikuj edhe respekt. Po ala shihet në disa të disa njerëz ashtu është punë mentaliteti që shihet hala din alkooli, cigara, kështë diçka e një niveli pak ma të ulët, kisha, a din që është e konsiderojnë, edhe tani është si një lloj disrespekti, po është veç clash i mentalitetit, absolutisht. Absolut, ama ka plot shumë njerëz cilët baba nashta ose mama e pin cigaren, Oh, that doesn't edhe make ata sense. nuk e pin përballë Kështu që prindit që vet, ata edhe e pse promovojnë. It just doesn't make sense to me. Yeah. Okej. Unë nuk e rruj, a ka me gjezidja është atë zona jonë. Gjezidja është personi X, dikush në familja, ose në këshillak. Të konoj sentri. Konoj sentri. As konoj sentri. Hiq. Qa po më intereson, kam jetë për vete, s'kam jetë Ja. për mu. Okej, për hajrë. Ose dy qysh për hajrë që kemi shatë zonë. Shumë weird më duket. Ja, I, same. S'ka të I bu me agree. kur gjë me mu. Okej, fine, kemi jetë shatë zonë, po Nice. ja nice. Urima. Unë se rruj, kur thot dikush, eo, unë se ha pasulin. Dhe në shumë shkojnë shumë nerva. Ja. Diqysh kështë like, I'm so different. Po, unë sa pasur. Okej, okay, sa am pasulin, wow. Pa hyllin ball. Ja, diqysh je special, oh my God. Yeah. Qa po më intereson a pasulin ose po? Po dhe? Ja. Se bash i mirë pasuli, I think. Po të ma them pasuli. Do kënë që janë ma, ma, yeah. shumë ma, ma klasit, ma, ma të najtë. Unë s'ha pasul, s'kom hangër për pasul. Yeah. Si thmis ma, si thmis ma ka kom po. pasul. okay, wow. Edhe, edhe. Good for you. Yeah, good for you. Like... Unë nuk e rruj nëse dikush ndahet mas tre fëmijëve. Okej. Okay. Ja, ju nda. Po fëmija, edhe, dy që shka fëmija, ju nda mëre. Gjithkush të do për hajr. Po, Literally, kur tani që u da dikush për hajr, tre fëmijë kam pas për hajr. Ja. Për qef si u nda, dy që su që sa me thoni se po dana. Klak. Oh my God. Haram, haram. Uh, absolut pajtona me ty, se një shumë familje, ko Ma merr mendja që fëmijët e tyne ishin kon shumë ma të lumtur qofse prind ishin da, se sa domethonë fëmijët tu jetu me një familje ose me një rreth ku është shumë negativ, ku është shumë i keq edhe krijon trauma te fëmija, që shpesh masnej fëmija nuk do me martu se nuk i pas besojnë martesës se me bo fëmijë, bash për shkak të prindve të vet. You should try to make it work, but not too much. Unë se rruj, kur dikush i ka flakt me ynyrë, edhe më thot me ynyrë, edhe më thot si kom la flakt se të gata, e desa vënohen desa teren. Yes, my. Jo da, I don't care. Yeah. Take one more hour. Yeah. Po da do qysh, okay, laj. Wake up earlier. Yeah. Shumë pa lidhje duken. Po të duken se vrejen që janë shumë enjë. Shumë. A dhe kur janë të prume, Yeah. pak, okay, është normal. Normale. Po s'ku ka vak, që s'ku ki vak me la flok. Um, Po ta majnë dë. Unë nuk e rruj, me të thonë që e ki një qënë. Asune. Edhe unë, ose diçka në dhomë, në speci kuq. Ose diçka në dhomë, po. I'm gonna tell you se... Po, ma mirë. Uh, ose edhe në qoftë se unë e kam qatë problem, kam qef dikush me tregu, se pa, në ti do që ditën, Me të qërë. punë, të punë, yes, të kesh Nërë- ashtu, të kesh Qyrë këto tani, happy, e ti qyrë Fillon me vak. Me te, Ti në sy. të në sy. Ti në sy. Edhe me të me të emri, ai qyrë. Ai qyrë, be. Qirane. Edhe unë në punë shpesh i kallzoj, për shembull, di për atë dje, Qyrë dje një koleg më punë edhe thash që unë në dyqysh. Qyrë në gojë. Ja, dyqysh, ja, unë vje shumë ma zër mos mi kallzu. Yeah. Ose femra Po dhe ose me spec, apo dhe në diqysh që të i atë plotve spec, ose diçka në dham, po, në e pasol, së mos aty në që thonë, e o, sa në pasol. Ja. Edhe pasoli këtë kokra komplet. komplet kokra pasulet. Shumë ma e drejtë me them. Si vinjes me pas. Unë për shembull nuk e rruj nëse dikush në punë e le punën. Hiç. Do dhe e bojnë shumë të madhe, o ku ku e Në ka një me kajtë, ose. Do kajnë. Gjithë i tham urime. Unë gjithë i urej njerëzit, nuk i urime. Se dy që ki lon punën, me siguri që ki pas nevojë me lon punën. Një konkurrent më pak, ose. Jo një konkurrent, po dyqysh, ka njerë dikush ka nevojë, sidomos do asi që janë miserable në punë, që e urrejnë çdo sen, e lojnë punën, ta më shyqyr për ta, gëzona për ta, Ja. se s'është punë për ta, ma, aty, Ja. mas një kohë dikush do të me lon punën. Po edhe dikush që ka nevojë me marrë një pauzë. Shumë fajn. I'm fine with it. Good for you. Mm, Kalo bukur. Ja. Po. Unë se rruj, kur e ngaj në Spotify një kongë të njëjtë një muj, Ason, on replay. heq, o zot heq. Dhe sa t'ja heke që thonë I falën, nyrën, i kështu, nyrën. ja. Ja. Edhe unë i kam ka njerë tri kongë që i ngaj tanë mujën. On repeat. Good. Dhe se t'janë nxjerrë i nyrën. Ka? I nyrën. Next. Unë nuk e rruj me ta gjatë shpinë që se ki shumë. Gjatë shpinës e ki zhëll. Yeah, and I'm looking në shole, in your sink. Na i kime, potencialisht. Sink. Lavabojet. E heki kapak në lavabojt. Për fundi tavolinës. Kështu. Deka. Yeah, very mangat. Une nuk e rruj, a ke hu pesha kështu. S'manin. Se ka si njerë që, a kum shtu pesh, a kum... S'po më intereson, qa me bo në qashtë? Qa ka me bo? Qa po Ja. mankosh, kështu për vete, Ja. nëse s'pëlqen heke. Kum hu pesh, edhe, qa me bo në? Ti ma ke tesh të më kallzu veç. A? Që të tham. Ja, ma, dyqysh, po, s'ka, unë se pres me rrujtje, për shembull, a dy Ja, s'ka I nevojë don't. me t'interesu. Unë e foli ka ne, a kum shtu pesh, kum shtu pesh, po, Jo kur ta s'më tham, intereson. Ja, po dhe, exactly. Se dikqysh këtë karakteri dikuj na më barët ka njerë në peshteve. Oj. I, ecë mër! Unë se rruj kur më kallzon sa ditën e keqe ke pas në punë. Ja, I mean, jo që se rrun, po, okej, jam, unë ngaj, po se dyqysh Po, ki nevojë dyqysh më se shprej, a mos i marrë mbetu, ja, e ki Ja. pas shka me bo qësh. Ja. Këtë e kanë ditën e keqe ka njerë Mhm. në punë, ja. S'është qa gjdi. Ja. E kini qërë që Ta afrojna. No Pa, way. pa se s'doket në kamerë. A, likur e tertë A, po jo, më doket. likur e tertë. Likur e, ama si qërë u do këpilongi. Po, unë nuk e rruj kur t'jam punë edhe janë kolegt në bad vibe. Like, unë e mundona më kun gjithmonë good vibes, që më kun happy because it's my life, është jeta jeme. dhe It's my life. Na, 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 na. I don't wanna live forever. Okej. Është jeta jeme dhe mundona çdo sekond më mundu me mesh me shpirt me jetu happy. Me mesh të blum, me shpirt. Edhe të qysh unë për shembull punoj me një punë ku shumica janë negativ. Edhe shumica e njerëzve në botë janë shumë negativ. Edhe Wow. thjesht nuk e rruj, edhe qysh hin këne, hin anë, e bën, ma po, okay, Ja. bye. Edhe that's why. Unë se rruj, atë jetë hatri ajo, kur t'i them se në fytyrë që i ki gabim. Uuuu. Se të mos shoqni. Hiq. Ja, Nëjë mër. Nëjë mër. Ja. ja. I think që tha ti sidomos në shoqni, që ose një shok ose një shoqe jotja nuk ta thot ty në fytyrë që e ki gabim, atëherë është shoku dhe shoqja Atëherë po e lyp gabume. Shoqni fake. Ja. Nuk është Thjesht shok i Po da real, po dan ose shoq i real. ose të Alice ose in se ne. Wonderland Ja. yeah. ta po jetën, kështu që Po. you need në qoftë se e, shoqënia jote në kushtun më kon ata të cilët shumë shpesh nështë ta mshojnë në kry kështu bam, edhe të kfillen. Me zvete bre, se Edhe të në qoftë se gjithmonë me shoqënia qën mirë edhe kur s'ki mos pajtime ose kur nuk tregon diçka të keqe, atëherë për mendimin tam është diçka nuk është në rregull. Nuk është shoqni deep. Është shoqni Absolutely. oba fleshli që Edhe sa ma shumë, që ne pak e kom që ky elementi, Oba apo fleshi. kupton se shumë njerëz na për shembull jena tepër open, kanë njerë mënyra që komunikojna me njëri tjetrin. Që tjerëve i Edhe duket vulgare. Të shumë njerëz duket vulgare ose edhe toksike, po besom që unë e di shumë mirë se çka do me thonë termi toksik. Edhe që e qasja jonë është kur gjë tjetër përveç origjinale, edhe qastit, edhe e vazhdojnë atë ditën mas një Ja. minuti. Po njerëz të cilët nuk mujnë me handle që ata, ju do këtë toksike se zdojnë ata me provu që të lloj realiteti. Shumë. Well, Wow. sorry. Unë nuk e rruj kur t'jam në club, edhe më kcehet, edhe apo më këqynë tjerë që jam të këcy ajo. Kur t'jam dikon jam që më dalë me këcy, I'm gonna dance, edhe I'm not gonna, s'ka me këcy Dance, për rreth dance, dance with my... meje, që a janë të këcy tjerët, a janë të këcy, whatever. Po dhe dal Unë jam do më thonë rrethin tam, edhe na kena me mu knaq edhe me have fun, edhe... Del për knatësinë tonë me edhe that's clock it. to that. Klake. Okej, dhe një e kam. Unë nuk e rruj se cili prej artistave është gay apo jo. Yeah. Të qysë se shpesh kush është gay, kjo është gay. a, S'manin, s'më intereson. I don't care. Yeah. Edhe nëse janë, edhe s'kan kallzu çka. Abde. S'ka nevojë me kallzu. Se cili bën Ja. ç'a don. Ja, s'më intereson. Për çka se rruni jo? Për shka se rruni jo? Kallzoni në komente. Faleminderit shumë që keni shiku. Faleminderit shumë që na keni ndjek. Na keni Na keni ndjek, na kemi ik. Për mu ke knaqësi që më keni thirrë, Në jemër. edhe një emër. që nga prapa skena kam dalë në mbi skenë, në skenë. Ana skenës. Vertikal, horizontal, asë si pirtas. Faleminderit. Shihemi.